Të dashur qytetarë Tiranës, të dashur miq, unë jam doktor Ilir Alimehmeti, mjek dhe pedagog, lindur në Tiranë vitin 1979, nga dy prindër mjek me eksperiencë gjatë mbi 40 dhe 50 vjeçare. Përveç kulturës punës dhe shërbimit ndaj personave nevojë, dërgjia e qytetarëve tyre u shpalos edhe në angazhimet politike në Partinë Demokratike. Kundër tjerat kanë shërbyer si deputet, si kandidat për deputet, si këshilltar në Këshillin Bashkiak Tiranës. Lindur e rritur në këtë frym, u mbrojta me besimin te vlerat, te dia, te vërtetësia dhe tek shërbimi, por të cilat arrijem vetëm përmes edukimit, arsimit, punës, mundit, djersis. Me eksperiencën time, pothuajse 15 vjeçare, si mjek dhe pas formimit si epidemiolog klinik në Europë Perëndimore, vendosa të rikthehem Tiranë vitin 2014 për t'i vënë frytet e punës, mundit dhe djersis në shërbim të komunitetit tim, në edukimin dhe shërimin e tij, si profesionist shëndetësor dhe si pedagog. Gjatë viteve në vijim, gëzova mbështetjen dhe vlerësimin e pacientëve, kolegëve dhe studentëve të mi, por bashku njohëm më gjërë për shkak të krizës shëndetit publik që goditi bar botën gjatë 3 viteve të kaluara. Ajo prani mediatike dhe adresimi publikut nuk erdhi si rëdhoje babzis për përfitime ekonomike, nuk erdhi si rëdhoje etjes për lavdi personale, por erdhi si rëdhoje përgjegjësisë qytetare, për të vendosur dijet, vlerat dhe vërtetësinë në shërbim të komunitetit tonë të sëmurë në nevojë. Me të njëjtën ndërgjegje qytetare, me të njëjtat vlera, me të njëjtin seriozitet, duke ndjekur hapat e ndritur prindërve të mi më parë, vi këtu sot para jush për t'ju dedikuar plotësisht Tiranës dhe komunitetit të saj, pasi Tirana jonë është e smurë dhe është në gjendje krize, miqtë mi. Por Tirana i ka të gjitha mundësitë për të shëruar, për të ringjallur, për të ringjallur vlera dhe bukurinë e saj, cilat mund të ripërtërien, por kjo mund ndodhë vetëm përmes punës, përmes mundit dhe djersës, përmes ndërgjegjes qytetare dhe kontributit të çdo kujt prej nesh. Çdo kujt prej nesh që ka vendosur të ndërtojë jetën në Tiranë, përfshirë këtu dhe mua. Sot, në shërbim të komunitetit, unë kandidoj në zgjedhjet primare për Bashkinë e Tiranës, brenda Partisë Demokratike të Shqipërisë. Me besimin e plot se procesi primareve do tjetë plotësisht transparent, i besueshëm dhe shpresëndjellës. Pranë Partisë Demokratike të Shqipërisë gjej njerëz, profesionist, figura dhe personalitete që ndajnë të njëjtat shqetësime, kanë të njëjtën ndërgjegje qytetare, kanë të njëjtat vlera dhe kanë të njëjtin besim se vetëm puna, mundi dhe djersa e pashtershme mund të tashërojë Tiranën tonë dhe ta çojë përpara zhvillimin e qëndrueshëm dhe të përgjegjshëm Tiranës. Ky ekip nuk është absolutisht hermetikisht i mbyllur. Ai është një ekip i hapur dhe do të pasurohet më tej me figura dhe profesionist, me vlera të pamohueshme, qoftë nga forcat aleate, qoftë nga shoqëria civile, pasi Tirana është e jona, është e gjithëve. Së fundmi, duhet bëj një thirrje të fortë për pjesëmarrje masive në protestën kombëtare datës 12 nëntor 2022, pikërisht në Tiranën tonë, për të filluar të shënonjosin e të keqes që ka plakosur çdo prag. Unë juftoj ju të merrni pjesë masivisht në protestën datës 12 nëntor. Unë juftoj ju të merrni pjesë masivisht në procesin e primarëve. Unë juftoj ju të tashërojmë gjithë bashku Tiranën tonë. Tirana është e jona. Faleminderit.